Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa min wala. Allahun e madhruar e falenderojmë, dhe vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë, nërsa lavdatat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i familjen, shokët, dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër, kemi filluar në takimin e kaluar të flasim për një temë që e kemi emërtuar xheneti i kësaj bote. Nëse me të vërtet tema që po flasim për ta është një vend strehim ku besimtari gjen prehjen, qetësinë, gjen sigurinë dhe gjithë ato që karakterizohet me to një vend i mirë. Andaj në qoftë se në këtë dunja ka xhenet, jo në kuptimin e atij të ahiretit, por në kuptimin e kësaj bote, atëherë padyshim se ky xhenet është përmendja e Zotit Xhelel Xhelaluhu, adhurimi ndaj tij në përgjithësi, por në veçantë dhikri dhe përmendja e Zotit Azza wa Jall. Dhe kemi thënë që për të qenë ky adhurim me të vërtet një xhenet i kësaj bote ku ne ikim nga lodhët e kësaj bote, nga kërkesat, streset shumëta dhe gjejmë atje qetësinë dhe prehjen, për të qenë kështu përmendja e Zotit Xhelel Wala, padyshim se ai duhet të përjetohet. E për të përjetuar dhe për të ngjallë zemra me të, duhet patjetër që të plotësohen disa kushte që i kemi thënë në dersën e kaluar. Do të thotë një nga ato është edhe ta dim vlerën e këtij dhikri. Ta dim me të vërtetë sa na ka nderuar Zoti Xhelel Wala kur na ka mundsuar atë ta përmendim. Nga se padyshim se Allahu Xhelel Wala begaton njerëzit me begati të lloj-llojshme. E që këto begati pastaj nuk janë të njëjta, as në ndikim, as në vlerë, nuk janë të njëjta as në pozitë tek Zoti Xhelel Wala kështu më radh. Andaj nëse dëshojmë me i rendit, po që sa dhe kena mundësi me i rendit begatit në aspekte të ndikimit dhe përfitimit, padyshim se mundësia që Allahu ta ka dhënë me e përmend përbën një nga begatit më të mëdha që Zoti t'i ka dhënë. Dhe nëse i kthehemi edhe argumenteve dhe fakteve të fjalëve të Zotit dhe udhëzimeve të pejgamberit alayhi salatu wasallam, dhe të bindemi se me të vërtetë atij që Allahu ja ka mundsuar me përmend Zotin Azza wa Jall, me ato llojet e përmendjes që kemi thënë në dersën e parë, ku kemi thënë se nuk është vetëm një, janë disa lloje përmes të cilave njeriu e përmend Zotin e tij, atëherë padyshim se do të gjejmë se ka me të vërtetë begati dhe mirësi të shumta. Një nga ato e para që duhet të përmendë është ajo që vetë Zoti Xhelel Wala ka thënë në Kur'an. E këto ndoshta ne i kemi dëgjuar apo i dimë, por kemi nevojë që me të vërtetë këto vlera, këto mirësi të këtij adhurimi t'i kemi gjithmonë pranë. Sikur që është e kërkuar ta përmendim Allahun vazhdimisht, është e kërkuar edhe që mundësisht që sa më tepër t'i kemi pranë veteve tona në vetdijen tonë mirësitë e dhikrit, begatitë e këtij adhurimi ndaj Zotit Xhelel Xhelaluhu. Andaj para që duhet të fillojmë me të është vetë ajo që ka thënë Zoti Xhelel Wala në Kur'an, fadhkuruni adhkurkum. Allahu Xhelel Wala ka thënë, më përmendni ju mua, po të më bëni ju mua dhikr dhe unë ju përmendi juve. Subhanallah, sa është kjo e madhe që e nxit besimtarin me e përmend Allahun Xhelel Wala. Sikur që ka thënë dietarët e hershëm se nuk është e çuditshme dhe nuk është për të habit fjala fadhkuruni, më përmendni mua. Ka shumë normal që krijesa me përmend krijuesin. Është normal që i varfëri me përmend pasurin. Është normal që me përmend i dobti të fortin. Normal janë gjitha këto. Se normalisht ne, nëse nuk e përmendim Allahun Xhelel Wala, kë kemi e përmend? Nëse për ti nuk kërkojmë, prej ku të kemi me kërku? Është kjo normale. Po ajo që të habit, kanë thonë dietarët, ajo që çudi dhe të mahnit, është adhkurkum, ju përmendi unë juve, që Zoti Xhelel Xhelaluhu, do të thotë krijuesi i gjithësisë, ai që nuk ka nevojë për asgjë, me përmend një rob të dobët e të shkretë në dunjan e vogël, padyshim se është mahnice. Nuk kem mundësi me e arrit këtë me asgjë. Wallahi nëse krejt pasurinë njëri jap. Edhe çka do që të jam këtë botë, nuk mundesh me arrit që të përmendesh tek Allahu Xhelel Wala. Përveç nëse e plotson kushtin. Përmendë Zotin, Allahu të përmend.
Përmendë Allahun me kërkim falje, të përmendaj me falje. Përmendë Allahun xhallahu me kërkim mëshirës, të përmendaj duke të mëshiruar. E kështu me radhë, si e përmend ti atë ai të përmend ty. Madje ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin kutsi që e ka marrë nga Zoti i tij, ku Allahu xhallahu ka thënë: nëse robi im më përmend në vetmi, edhe unë e përmendem në vetmi. E nëse robi im më përmend në një mjedis njerëzve, ku do qofte, unë atë e përmendem një mjedis më të mirë se ai që më ka përmend mua. Të përmend Allahu në mesin e kujt? E melekëve të madh, të mëdhej. Përmendo subhanallahu, më u përmend emri yt, Allahu kur përmend nuk është thjesht përmendje, veç më të përmend emrin. Por është përmendje që shoqërohet me mirësi e begati të shumta, e që gjitha këtu si arrin kur lëviz gjuha jote duke përmend Zotin xhallahu xhallahu. Atë është mirësi e madhe vëllai që veç kur këtë begati njëri ka parasysh, përmendja Allahut merr tjetër cilësi tashmë. Është e kualiteti tjetër, me ndikim tjetër, kur ti e din se për aq sa Allahun po e përmend, edhe ai është duke të përmend ty. E dyta që kemi të bëjmë me vlerën dhe me rëndësinë e dhikrit dhe me dobitë e dhikrit, që sikur e përmend në fillim dhe po e përsëris disa herë për shkak të rëndësisë që ka, ne po flasim për të vlera që t'i japim kuptim dhikrit. Po flasim për të dobi të ndërlozur për çfarë arsye? Që të kalojmë nga përmendja rutinore dhe e pavëmendshme e Allahut në përmendje të vëmendshme, kur tashmë e shoqëruar është edhe zemra e cila e shijon ëmbëlsinë e dhikrit, e jo vetëm gjuha. E për të arritur kjo, kemi thënë duhet disa kushte më përmend. Me e kuptua që po e thua dhe me e ditë vlerën aso që po e thua kështu më radh. Andaj e dyta që të mundson është se ai që përmend Allahu xhallahu ala afrohet tek Zoti, Allahu e përmend atë, ndërsa ai e dëbon dhe bëhet i imunizuar dhe i fortifikuar përballë çdo përpjekje të shejtanit marrë tek ai. Nuk ka fortifikat më e fuqishme që të mbron nga vezvesë të shejtanit, nga cytet e tij, nga çdo sherr i tij. Nuk ka diç më efikase dhe më e dobishme përballë termiku se përmendja Allahu xhallahu ala. Madje ka ardhur në hadithin e Yahjes alayhi salam, pejgamberi sa i ka thonë shokëve të tij, ka qenë në xhami, sikur sa hadithin Tirmidhi, i ka thonë pejgamberi sa shokëve të tij, 5 gjëra u obligua me to Yahja alayhi salam. Yahja alayhi salam i biri i Zakarias alayhi salam. Obligua me 5 gjëra që ti mëson vetë, të punon me to dhe të mëson të tjerëve. Dhe Yahja alayhi salam i mblodhi njerëz xhami dhe u tha: Allahu më ka urdhëruar me 5 gjëra që ti mësoj për vete të punoj, por që t'u mësoj dhe juve. Dhe filloi me u përmend këto 5 gjëra. Një nga ato tha: përmendeni Allahun. Nga se shembulli i atij që e përmend Allahun është sikur se shembulli i kujt? Kështu tha Yahya alayhis salam. Është sikur se shembulli i një njeriu i cili është duke ikur nga një armik që po e ndjek me kap, që po e ndjek me rrobnu. Edhe ai duke ikur nga ky armik gjen një kështjell, futet në, mbyll derën, fortifikohet fort dhe mbet armiku jashtë pa mund të futet brenda. Thotë çështu dhikri. Ti e përmend Allahun xhallahu ala dhe realisht futet në një fortifikat, në një kështjell të fuqishme me dyrë të mbyllura fort. Mund të sillet vërdall rreth saj shejtani, por jo më u fut me anë ata. Prandaj, me dhikr sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur një njeri don me hyrë në shtëpinë e tij, dhe thot bismillah. Don me ngre buk, thot bismillah. Çka thot shejtani? Ne këtu na duken imagjinare, shejtani. Na duken këto reale. Pse na nuk i shohim këto realisht ndodhin. Thot shejtani, ati dhe kompanisë të tij që kanë pas njetë me nejtë bashkë me njerë me i bo zarar, me i bo dënë, thot, insarifu, këthenu, lërgoni piktujt, fa inne u la me bite lekum o la taam,
Për juve këtu s'pas ka as fjetje as ushim. U përmend Allahu çuno. Surrim na këtu. Prandaj Allahu xhallahu ka thënë në Kur'an: "Kul a'udhu bi rabbin nas." Thuaj, kërkoj mbrojtjen e Zotit njerëzve. Për çka? Min sharri al-waswasil khannas. Nga sherrri i atij i cili vazhdimisht bën sytje, por është khannas. Çka është khannas? Khannas, të ndërrohet vëllazër, është cilësia e shejtanit, që në bazë se ka marrë edhe emrin khannas. Vije me sytje edhe vije me sherr të madh me i bonjerit. E përmend Allahun, kthehet i vogël. Do vjen i madh, si të përmend Allahun ose e gjen njeriu se e ka përmend Allahun, ik i nënçmuar dhe i zvogluar. Subhanallahu, një armik kaq të madh, sa sherr ne ka sjellë në botë shejtani, sa konflikt ne ka sjellë mes njerëzve, sa dëshpërimin u ka shkaktuar, sa zhgënjimin, sa mëkatet u ka sjellë. Dhe prapse njerëzit bin viktima të cytjeve të mërtimeve të tij. Ku është zgjidhja? Ku është rrugdalja? Përmend Allahu xhallahu ala. Wallahi kur e përmend, nuk ka çësje, nuk ka afrohet, madje ik prej teje. Sikur që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur të thot ezani, përmendoni si të thot muezini Allahu akbar, ik shejtani vrap, duke lëshuar edhe zëra të tmerrshëm që mos të ndëgjën thirrjen e ezanit, ik larg derisa mos përfundon. Prandaj thirrja e ezanit është simbol i lidhjes me Allahun dhe i shpëtimit nga kthetet e shejtanit. Pse? Pse Allahu po përmendet. Emri i Allahut është i madh vëllazë. Emri i Allahut është i madh. Me përmendjen e Allahut dridhet qielli dhe toka. Por Allahu xhallahu na ka mësuar neve me përmend dershëm, pa u dridh, apo pa ngarkesa, thosh la ilaha illa Allah. Kjo është mirësia e Allahut, për ndryshe emri i Allahut është i rënd. Emri i Allahut është i madh. Për këtë duhet shumë e përjetuar. E treta që na mundson përmendja Allahu xhallahu dhe ka shumë dobi. Dietar ka shkruar libra duke përmendur me dhjetra, madje me qindra dobi që i asill besimtarit përmendja Allahut. Ne nuk mundem i përmend gjitha ka shkurt mirë, po disa prej tyre. E treta të ndërrohet që e sill përmendja Allahu xhallahu ala dhe arrin dobi besimtarit përmes dhikrit të Allahut xhallahu ala është se i largon pikëllimin dhe dëshpërimin. Sot me të vërtetë të ndërrohet jo rollher gjë njerëz të stresuar, të lodhur, të raskapitur nga telasht e kësaj bote, të pikëlluar dhe të dëshpëruar se nuk kanë pas mundësi me arrit shumë gjëra, të sprovuar nga shumë anë. Dhe sot njerëzit si kur njërë me parë statistikat edhe të organizatërit botnore për shëndetësi flasin për cifra marrëmendse të përdorimit të medikamenteve për qetësim që sot njerëzit përdorin. Do të thotë shpesh herë, nërsa çdo i treti, i katërti, madje i dyti, njëri në botë përdor hapa të qetësimit. Kjo është ndaluar ramën, se ka një nevojë, kjo diçka tjetër. Dua të thënë, është një medikament më efikas se kjo ato. Përmendja Allahu xhallahu ala. Allahu thot: "Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub." Zemrat e trazuara nga sprovat e kësaj bote, të lodhura, të mërzitura, thot Allahu xhallahu ala, qetësohen, pushojnë kur përmendet Allahu xhallahu ala. Prandaj Ebu Bekri dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishin në shpellë, ishin shumë afër me i kap Kurajsh, apo shumë afër kur nisën në hijrat. Thot Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala, thot ja kemi pa komt dhe dikush për ty me kështu të komteve të na kish pa. Ka që afër. Dhe Ebu Bekri nuk ishte mërzi vallahi për vetja atë. Se kishte gale me e kap Ebu Bekrin. E po çfarë do ndodhte me e kap pejgamberin sallallahu alaihi wasallam? Kështu Ebu Bekri kishte frikë, ngarkesë. Çfarë i tha pejgamberi? Si e qetësoi pejgamberi se Ebu Bekrin? Çfarë tha? Tha la tahzan. Mos u mërzit. Shikoj, mos u pikëllo. Mos u stresa. Inna Allaha ma'ana. Allahu është me neve. Si u përmend Allahu dhe është me neve, u qetësoi Ebu Bekri radhiyallahu ta'ala. Dhe qetësoi besimtari në situatë krizash, kur ka ndoshta situata që ndoshta friksohet
për këtë dhe Allahu xhallahu ala na ka porositur që në raste të caktuara kur ne mund të jetë në luftë edhe përballë armikut, kur mund të jetë edhe jeta e rrezik, çfarë ka thënë? Fadhkurullaha wathbutu. Përmendni Allahun dhe arrini të qëndrueshëm. Prandaj përmendi Allahu xhallahu ala në këto situata kritike, ku ndoshta frika mund të jetë në kulmin e saj, Allahu na porosit me përmend Allahun, nëse nuk ka zemër ku përmend Allahu e që nuk qetësohet, e nuk pushon. Prandaj dhikri Allahu xhallahu ala të ndërlozën në çfarë thuhet si duhet, e qetëson zemrën, e kthen sigurinë, e kthen qetësinë, largon stresin. Dhe këto e kanë provuar njerëzit shekuj me radhë, vazhdimisht edhe sot e provojnë. Dhe e dinë se çfarë ndikimi ka leximi i Kuranit, çfarë ndikimi ka përmendja Allahu xhallahu ala e kështu me radhë. Për dobive që duhet të përmend gjithashtu të ndërlozur është se përmendja Allahu xhallahu ala është farë e mbjellur për kopshtin të xhenet atë. Farë e mbjellur. Na këtu në botë, në këtë dunja e mbjellëm xhenetin tonë. E çish mbjellet fara e xhenetit? Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhirasul janna. E mbjellura e xhenetit që ti e mbjell është subhanallahi wa bihamdi. Thush subhanallahi wa bihamdi e ke hudhur një farë për një pallë, një dru të madh që të bën hije nesër ditën e gjykimit atë. E mbjellura kësaj. Prandaj edhe pejgamberi kur e ka taku Ibrahimin alayhis salam në Isra, e ka taku Ibrahim, ka taku shumë pejgamber, një pyetje ka taku edhe Ibrahimin alayhis salam. Takimi të mëdhenjve, që kjo është takimi të mëdhenjve, i dy pejgamberët më të Allahu xhallahu ala. I ka thënë Ibrahimi alayhis salam Muhamedit alayhis salam, dëgjoni vëllazni. I ka thënë Ibrahimi alayhis salam Muhamedit alayhis salam, faqri ummataka salam. Bëni selam ummetit tonë. Nga Ibrahim alayhis salam, bëni selam. Edhe selami, pastaj e ka një hedije me vete. Andaj kur dikush e don dikon, nuk thot veç bëni selam. Ja mundohet që atë selam me shoqëruar me një, bëni selam me qëta. Selami e ka një shoqërues me veti për me tregu se është i sinqert, nuk ka veç fjalë goja atë. Dhe nuk i tha bëni selam ummetit tonë. Po i tha bëni selam edhe thuju që hedija. Ma e mirë se çfarë do hedije në këtë botë apo. Tha bëni selam edhe jepju hedije. Se xheneti ka farë që mbjellet. Dhe shpjegoi disa çështje të xhenetit, por ajo që më intereson është i tha thuaju se e mbjellura e xhenetit, fara që me te e mbjellën xhenet është subhanallah walhamdulillah. Me thonë, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Sa artush, e ke mjellë, do të sikur se një fare gjumë, në bashkë, mas 2 vete, dul pëma. Mas 2 vete, dul pëma. Mas 3 vete, dul fryte. Edhe kështë, thush, subhanallah, wa bihamdi, thush, la ilaha illallah, e ke hudhë farën. Për me mbillë dhe që ka në gjenet atëm. Gjithashtu të prej dobive të dhikrit, thash prapë janë shumëta, por disa për tyne të ndërlëzër vlera për menës Allahut është e madhe. Aja si e dobit shumëta. Një për tyne është të pasron nga gjithdo njull e dyftyrsis. Të siguran se ti nuk je munafik. Allahu në arrun nga munafiku, nga shiri dyftyrsis. Allahu xhallahu ala kur i cilëson munafikat, nuk i përmend me emra. Allahu nuk thot Kur'an filoni është munafik, e fisniku, s'thot me emra Allahu xhallahu ala. Përmend Allahu cilësitë tyne, ruje mos mi pasi ato apo. Një nga ato cilësi Allahu thot wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Munafikat Allahu se përmendin rrallë në herë për sy e përfaqet njerëzve, po. Moralisht ata dhe dhikri janë larg ato. Nëse ti Allahun e përmend shpesh, dhe përmendja jote nuk është veç fjalë goje, por është e shoqëruar edhe me përjetimin e zemrës. Është dhikr kualitativ. Atëherë sa më shpesh Allahun e përmend, aq më tepër të sigurohesh se alhamdulillah zemra jote dhe besimit janë të pasur nga munafiku dhe nga dyftësia.
dhe shumë të tjera të ndërlozër që të thotë i ka sjellë Allahu xhallahu ala, përfundua me përmbyll me një dobi të fundit të dhikrit është se edhe begatit, në këto që i përmendën ishin begatit në të ahiretit, begati në të besimit, mirë po edhe begatit e kësaj bote, vallahi sillen me dhikr ato. Tjetër është fitimi i besimtarit kur punon, angazhohet dhe e përmend Allahun xhallahu ala, vjen vakti namazit e fal namazin. Vjen mundësia me bëu haram, po t'ja nuk duam. A kemi thonë se kjo është përmendje Allahut? Tjetër bereqet është fitimi kur shoqërohet me përmendje Allahut, e tjetër është fitimi kur nuk shoqërohet me përmendje Allahut xhallahu ala. Dhe Nuhi alayhi salam në këshilla që ja dha popullit vet, shikoni, prej asaj kohe pejgambert e Allahut porositin popullit e tyre Allahun me përmendje. Duke i motivuar dhe joshur se përmendja Allahut nuk është vetëm për ahiret, por edhe në këtë botë. Andaj Nuhi atë çfarë tha? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Nuhi atë tha: o popull jam, istaghfiru rabbakum, përmendeni Allahun, kërkoni falje nga Allahu. Nga se nëse ju e përmendi Allahun xhallahu ala, çfarë ndodh? Allahu është falës. Fillimisht ju furnizon me falje. Kjo është begatia më e madhe. Furnizimi më i mirë të Allahut me ta fal. Po jo vetëm kaq. Yursilis samaa alaykum midrara. Ja u sill bollokun nga qielli vazhdimisht, sill shit begat shumë, që sill mbyllra të shumta. U yumdidkum bi amwalin wa banin. Dhe përmendi Allahu xhallahu ala bën që të shtoheni në pasardhës, sill fëmijë, banin, edhe pasuri, yumdidkum. Zoti xhallahu ala ju furnizon me pasuri, me fëmijë. Prandaj edhe disa pediatrë kanë porositur që njerëz që kanë problem, ndoshta nuk kanë fëmijë, po me ndjek ato rrugë mjekësore gjithsesi, mirë po me e shoqëruar ndjekjen e këtyre sebeve me përmend Allahu xhallahu ala. Thuaj astaghfirullah, astaghfirullah. Wallahi shtohet pasunia, shtohet bereqeti i pasunisë, shtohet bereqeti i fëmijëve, po edhe fëmijët shtohen. Duke përmend Allahun xhallahu shpesh, astaghfirullah, astaghfirullah. Ose përmend tjera. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dhe Allahu ju bën që të keni vendbanim të bukur, ju bën lumej, ju bën kopshte, ju bën gjelbrim, ju bën bukuri, stoli, edhe në këtë botë, edhe në botë tjetër. Gjitha këto falkujt përmendjes Allahu xhallahu ala. E shumë të tjera, e shumë të tjera. Prandaj të ndërrozur, kur besimtari ka parasysh gjitha këto dobi dhe mirësi, dhe i ka munduhet me sill në kokën e tij, Allahun përmend, vallahi kemi mjafton atë. Shejtani largohet, pikëllimi, vije gëzimi, vije lumturia, apo largohet munafiqllëku, dyftësia, sillen begati kësaj bote, këti ka këtu në kokë dhe gjitha këto duke u sill në kokë ai thot la ilaha illallah. Sa është i bukur dhikri i shoqëruar me këto kuptime, vallahi është tjetër për të. Prandaj që ta përjetojmë dhikrin dhe që të ketë shije, të jetë xhenet i kësaj bote, duhet që të njihemi me vlerat e këtij dhikri që disa prej tyre unë i përmend e ka shumë të tjera. Allahu na bën nga ata që Allahu na përmendin shpesh. Dhe lutem Allahun që të na bën nga ata që kur Allahu na përmendin, në këtë përmendje shoqërohet së bashku me gjuhën edhe zemrat e tyre, duke përjetuar përmendjen e emrit të Zotit të Madh. Zoti ju ruaj dhe ju shpërbleft, në bëni halal për zgjatë deri në takimin e ardhshëm. Sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi sallam bismillah.